Kjo rrugë e përbaltur të qënë tek një nga bazat kryesore të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në zonën operative të Nerodimës. Kjo është shtëpia Raman Malokut, i cili gjatë vitev 1998-1999 kishte furnizuar me ushqimeve shëmbathje ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës të kësaj ane. Për dy vite me radh, ai ishte nisur nga kjo shtëpi me kalin e tij për ta kaluar rrugën nga Jezerci deri në Ferizaj, që ta arrinte deri tek baza ku po qëndronin ushtarët e UÇK-s. Në një rrëfim për Periskopin, të 21 vjeçari tregon se si kishte nisur lufta në Jezerc e si kishin sakrifikuar për të dërguar ushqim ushtarëve të UÇK-s. Për juga luftës, mas por jo nisë Jezerc të banosh Maluki. Atë jo konë, në më thonë, ushtia nuk ka pas fornizim për i kërkohit, na ma holla kemi gatue, kemi shti gratë me gatue, e jo kemi qua bukë. Nuk ishin shumë për t'u ofruar ushtarëve. Por atë ushqim që e siguronin, Raman Maloku e merrte rrugën bashkë me kalin e tij për t'u dërguar atyre. Nuk ndaloi as në ditët më të ftohta me borë e acar. Kemi qenë mirë kallamajt, kemi qenë çfarë kemi pas. U thashin ni tazuim ja pazon dikujt na kon kontribim i luftës së konën. Këtë luftari mi kon, këtë jekën kesi mi kon. Në 19 vite pas luftës, ai ende ka kalin e njëjtë me të cilin kishte bartur ushqim për ushtarët e UÇK-s. Ai rrëfen udhëtimet e tij të gjata me kilometra. Po be valla, që ki kerri i keq është 30,000, me që to kemi qarkullue. Ka kemi mujtë kemi dalë. Kjo që kjo që ai kalin që ka bajt, ka ka mujtë, edhe halo për jetën. Se ka përjetu e bëdhë valla, të li rrugë ka hejë, të li rrugë ka kaluë, kemi fëtu për në gjithë në i plomi i sërbit. Tek sa i porrëfente, nga kureshtja pranë afrohet edhe gruaja e tij e moshuar. Ajo nuk po arrinte të dëgjonte se për çfar po fliste Baca Raman. Kishte mbetur e shurdhër nga granatat që forcat sërbe i kishin gjuajtur në oborin e tyre. Na i mikon me gruar për ne një zërsh në bërë, dy granata në kanëror në bërë, vej kryqit, belicit, pej pishave atje, ka ndërruar në bërë. Gruës i kupën dy vesht, snin. Pavarësisht kontributit, sot Raman Maloku nuk është në mesin e mbi 60,000 veteranve që gozojnë këtë status. Ai nuk merë as një cent ndim nga shteti. Pension veteranit nuk kam, i ma 75 euro në mujtë. Kush së konë hit, veteran të luftës, merë. Kush së konë e kush ka kontributit, vëllohi nuk merë. Thojnë, janë bënë 60,000 veterant, me paskon 60,000 ushtarë të Kosovës, ka mujtë me shkelë Beogradin, pa kovët bashku në hisë. Se Raman Maloku ka qenë një nga kontribuesit më të mdhenjë të UÇK-s gjatë luftës, e thot edhe veterani Jakup Regjepi. I kemi thonë edhe ushtarët, edhe komandantat e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, mos rreziko, mirë po nuk ka hezitu, nuk ka ndalë kur gjithmonë, derin përfundim të luftës në kanë dimu me të mire materiale. Edhe pa kur far kompenzime. Bile edhe sëd, une habit në pëse se kanë një statusin e veteranit të UÇK-s. Ndonë se në mosh, Raman Maloku për cjell me vëmendje zhvillimet politike në vend me të cilat nuk është i kënaqur. Ankohet për krerët shtetror që preokupohen për interesat e tyre e jo të popullit. Për veti po din, a për popull, jo. Pse, mas pori se kryesia e Prishtinës, vetë për veti, ko qef mi rritë rrugët e mi rritë të nësenet, e nuk ba mend për një fukaro që asë 150 euro, asë 170 euro, nuk i mërë në mujtë. I dëshpëruar me situatën aktuale, të 21 vjeqari shpreson se do të ketë ende jetë për të mbërritur një Kosovë më të mirë për një përit e mbesat e ti.